Përveç miqve, njeriu t'i duhet kujtesa e familjes. Lidhja me të e në familje, figura e babait është e pazëvendësueshme. Çfarë do të thotë të rritesh jo me figurën e babait, por me kujtesën e tij? Psikologja Valbona Treska e definon kështu. Është gjithmonë e vështirë mungesa e njërit prind në mirëritjen e fëmijës. Padyshim që një fëmijë ka nevojë si për figurën e nënës, ashtu edhe për figurën e babait gjatë gjithë jetës së tij. Por ka një ndryshim të madh në momentin që një baba mungon për shkak të humbjes së jetës së tij, edhe nuk është prezent në rritjen e fëmijës, sepse në pjesë më të madhe të rasteve apo në pothuajse gjithmonë figura e tij mbahet vazhdimisht pozitive në memorien e fëmijës, ndërkohë që e kundërta ndodh momentin që mund të kemi mungesën e babait për shkak të një divorci, aq më tepër për shkak të një divorci konfliktual. Në këto raste, figura e babait zakonisht ndikohet negativisht në qofse flasim për një divorc konfliktual dhe ku kemi në brëndësi të tij dhe elementet e alienimit prindëror. Ndikohet negativisht në nëna dhe në këto raste kemi jo vetëm mungesë të figurës së babait, por edhe një perceptim totalisht negativ të fëmijës lidhur me ndikimin e babait apo të figurës atrore në përgjithësi në jetën e tij. Kështu që ajo çfarë unë do sugjeroja për gjitha mamat që kanë kaluar një proces të vështirë divorci, pavarësisht zemrimit që kanë ndaj ish partnerëve të tyre, pavarësisht ndjenjave negative që kanë për ish partnerët e tyre, të mos ndikojnë negativisht tek fëmia lidhur me figurën atrore. Është një dëm i pariparushëm që i bëhet fëmijës që i ndikon më tutje dhe si i rritur. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për këto vite që ai është fëmijë, por ndikimi negativ që ai mbar gjatë gjithë jetës i ndikon dhe në funksionimin e tij si i rritur. Un kam qenë një njeri ose të themi një fëmijë e mbushur me dashuri. Kam pasur një dashuri shumë të madhe, megjithse më ka munguar një nga